Në kuadër të projektit Edukimi ndërkulturor Edukim për të gjithë, organizuan me sukses aktiviteti Forum Teatri Thyej Heshtjen, i realizuar nga OJQ Fëmijët e Malit të Zi, me mbështetjen e Ministrisë të Drejtave të Njeriut dhe Pakicave, përkatësisht drejtorisë për ndërkulturalizëm. Ky aktivitet nuk ishte thjesht një shfaqje kulturore apo artistike, por një hapësirë reflektimi dhe ndërgjegjësimi. Me përkushtimin e profesor Ahmet Markashit, profesoresh Suela Dibra Kacës dhe Asie Loshit, nxënësit u mentoruan për të realizuar një forum teatror që përveç dimensionit artistik, kishte një mesazh të thellë shoqëror. Përmes një konflikti social të përzgjedhur nga jeta e përditshme, nxënësit sollën në vëmendje çështje të rëndësishme që shpesh mbeten të heshtura, duke nxitur dialog, mendim kritik dhe ndjeshmëri ndërkulturore. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Forum Teatrin Thyej Heshtja. Pozdrav svima i dobrodošli u Forum Teatar. Sot me grupin e Forum Teatrit do të trajtojmë një temë edhe një fenomen që prek jetën e shumë të rinjve. Danas ćemo vam u Forumu Teatar predstaviti jednu temu koja je svakodnevna i često se dešava. Por sot, përveç aktorëve që do t'i ftojmë në skenë, do jeni edhe ju pjesëmarrës aktiv që do diskutoni, do reagoni dhe do ndërhyni për të ndryshuar diçka në ato skena që ne do të ofrojmë. Sada imate priliku i vi da učestvujete kao publika u Forum Teatru. Možete da promijenite situaciju, da diskutujete i da doprinesete razvoju situacije. Do keni rastin të shihni një situatë që ndodh në shkollën tonë, ndodh në shkollën tuaj, ndodh në korridore, në klasa dhe jo vetëm në shkollë. Dhe ne do të zgjedhim të reagojmë, të ndryshojmë apo të heshtim ndaj disa situatave që kërkojnë qëndrimin tonë. Danas imate priliku da vidite situaciju koja se dešava u našoj školi, u vašoj školi, na hodniku ili negdje drugo. Imate priliku da promijenite slijed, da reagujete, da nešto kažete i promijenite situaciju. Fillimisht do ndiqni 5 skenat e Forum Teatrit Thyej Heshtje në gjuhën shqipe. Dhe pas kësaj do keni mundësinë se cili për jush të angazhoheni, të merrni rolin e ndonjë prej personazheve dhe të tregoni kontributin tuaj si mund të ndryshohet situata në drejtim të zgjidhjes së konfliktit. Sada ćete vidjeti jednu scenu sastavljenu od 5 dijelova. Nakon nje možete da reagujete i da promijenite, zapravo doprinesete razvoju situacije. Në kuadër për rëndësinë dhe ndikimin e këtij projekti foli edhe Sabra Deçiq, përfaqësuese e OJQ-s Fëmijët e Malit të Zi, e cila theksoi se kjo nismë ka për qëllim të fuqizojë të rinjt përmes artit, të thyej barierat dhe të inkurajoj bashkëjetesën dhe mirëkuptimin ndërmjet kulturave të ndryshme. Tako da sam negdje, da kažem, oduševljena što vidim veliku zainteresovanost, što vidim da se škola negdje otvorila prema ovom neformalnom načinu rada koji mi kao organizacija već evo 15 godina pokušavamo negdje da zajedno sa školama pravimo neki oblik saradnje u smislu da to neformalno obrazovanje se uključi kroz formalno obrazovanje i da dobijemo aktivnosti koje će na kraju uticati da učenici dobijaju određene kompetencije koje će im trebati za život. Upravo kroz ovakve projekte gdje smo željeli da izgradimo kapacitete ne samo same škole, već i nastavnog osoblja da se bave sa temom interkulturalizmu kroz određene aktivnosti i na časovima, a isto tako da izgradimo kapacitete učenika da malo porazmisle o ovoj temi, da o interkulturalizmu ne pričamo samo, već da je živimo kroz naše bivstvovanje, kroz naše svakodnevne konekcije koje imamo. Meni je negdje i čast, zadovoljstvo što sam danas dio ove priče, neću puno dužiti. Projekat je imao svoj početak, imaće i svoj kraj, trajao je 8 mjeseci, završavamo sa projektom,
ali negdje sam sigurna da energija koju smo stvorili kroz ovaj projekat, da će živjeti i ostati u školama, kroz vas koji ste učestvovali u ovom projektu. Koristim priliku da se zahvalim i mentorima koji su bili uključeni u projekat. Mi smo dobili ovu moć da danas pričamo o ljudskim vrijednostima koji bi trebali da se promovišu u našem društvu, da ne pričamo o politici, već da pričamo o tome ko smo, što smo, prvenstveno ljudi, da se ne gledamo kroz neku prizmu politike, već da u svom djelovanju pokazujemo koliko smo široki. Në skenë, të rinj sollen me shumë ndjeshmëri dhe kreativitet, realitetin që i rrethon, duke vënë në pas sfidat dhe vështirësitë me të cilat përballen çdo ditë në jetën e tyre personale, në shkollë dhe në shoqëri. Ade, a mund më ndihmosh në analizën e poezisë? E kam pas shumë zor të fokusohem këtë ditë, për më jep të shumë. Ke drejt, edhe për mua ka qenë njësoj. Jam djali, shtërp them. Nuk e di, situata është bërë shumë të përballueshme, edhe nuk kam vetë zor në mësu. Ti s'ke faj, më faj. Jo, mos më thuaj më fal, nuk është faji yt, po më vjen keq ti trajton kështu. Ej, znaš šta sam upravo čula? Pričaj, Boga ti, ali brže, molim te nemoj da mi smaraš. Čula sam Adeu i Čazima kako razgovaraju. Kažem ti, njih dvoje su zaljubljeni i vole se. Stvarno to ili sigurno? Kunem ti se, čula sam ga kako joj kaže volim te svojim ušima. Hvala. Nirma, Qama? kuku non. I ka thonë më Qazimi. Si Qazimi jonë? Qaki marbut, qaki. Ate e si ka thonë më. Du, qar budale. Se ma kësaj marbut. Kena bje marbut. Se ma i gjithë kësaj du marbut. Ma nese, tamam për Qazimin është. Tamam njësaj. A di sa ka me lujt me të s'ki me besu. I kene amra pa këtu. S'ki me besu sa ka me Tamam i lujt. kene amra pa këtu. S'ki me besu. Si ma morat punë me atë. Që i lovën, kërap të mën. Si ma qëmki ka su i kesh. Sat, shdo orë kena me mojtë mas ti. Pa o parë amra pa, është me lujt. Orën e parë, orën e dytë. Vetum me lujt me ta, vetum me lujt. Tana orë të reshtë, besa. Tana orë të reshtë. Vetum me lujt. Nëse se ka profesorisht apo na pëndit shumë. Pa në vërtet se kjo. Qëtësit jema. Sot keme lezu poezin Mitësia, nga Zef Serembe. Hajde hapim faqen 57. Poezi për të me shtu, ne. Hajde e tutëm na leza poezin. Miqësia, nga deti dhe ndyshe fluturoj, Profesorish. Urna? A munet Pa profesorish, a i sa i shprehu nësh me i zim. shprehun Gjitha profesorish i ka. Drego, Qazim, a këtë dëshirë me lezu poezin? Mundem. Mitësia. Drego. Nga det, Hajde, si më para. Qazim tutëm vazhdojnë poezin. nga detit të landysha fluturoj. Tu se ke mirë se. Drego, shumë faleminderit. Hajde, si më para. Po tekstin faqen 57, keni pas disa pyetje. A ka dikush diçka të paqartë? Drego. Në faqe. E që ma bërë sa hapë të Nuk di. Nuk mundem më nga këto dy. po allon një se ndihem, por ne duhet me po diçka që mos më vazhdu ma kjo punë. Çka mund të bëjmë ne? Kërkush nuk flet. Ka me zorë fatë. Kërkush nuk jam mbron. Po më ndoshtë të shkoj që na veç me fund. Ta me folje mu, që e kryt mu, që e më për kryt pa ti, si. Kjapo, brave, kjapo. O, nësh. Koko. Qa ka lirë, Tërsa diksion mrapa nuk ka s'kull të në rahat. A është vërtet këtë? Po, vërtet është. Kjo ishte historia e Qazimit, që mund të jetë historia e shumëve prej nesh që mund të jenë prezent këtu, e shumë të tjerëve që nuk janë prezent. Ovo je Čazimova priča i može biti priča od svih nas koji smo sada prisutni tu i koji nisu.
Shpesh herë kemi nxënës që bëhen viktima të ngacmimeve, të sharjeve, të fyerjeve, të bullizimeve. Učenici mogu biti žrtve šale, maltretiranja, bulizma i slično. Nxënës që nuk gjejnë forcën për të dalë prej situatës. Fjalë që lëndojnë, fjalë që shkatrojnë, edhe njerëz që janë në një pozitë ku nuk shohin dritë në fund të tunelit. Učenici koji ne mogu da imaju glas, ne mogu da se zauzmu za sebe, imaju poteškoće da se izbore sa ovim. Ky forum teatr ishte një zë i fuqishëm për të gjithë ata që zakonisht mbeten në hishtje, një dëshmi se arti mund të jetë një mjet i fuqishëm për edukim, emancipim dhe ndryshim shoqëror. Thyej hishtjen nuk ishte vetëm titull, ishte thirrja që u bë për ndalimin e fenomeneve të papëlqyeshme.